Unë për vetën si kom lënë thmit, me dalë jashtë, me kontribu këtu, me dhe rogët vogël, po, duhet shteti pak me marë masa matë mënaja. Sa po vlesot punëtori, unë për vete, këtë mendime kam, nuk po vlesot as pak. Këta Kosovart janë punëtorë, për gjithësi, po punëtori nuk po vlesot. Sa duhet me dhonë ato kontributët që ta edhe po dalin jashtë. Duhet me punëtorin, si të mos, duhet me me dhonë drejta ma shumë, me dhonë të hola ma shumë, atë kontributin me apakue, mundin. A pëndon që këtë në Kosovë i bëhen pa drejtësi me punu masërarit, me punu vikendeve edhe në... Po, edhe është pa drejtësi mas vikendeve, mas orarit, me gjithë se nuk ju paguat. O më nërshë për që ta. Ty personalisht atë ka ndodhë diçka në punë? Punë, mu për veti po më dhimën këta që pëtallin jashtë. Jënë punëtorë, në vërtet jënë punëtorë. Unë për veti që kom lënë thmit, me dalë jashtë, me kontribu këtu, me dhe rogët vogël, po, duhet shteti pak me marë masa matë mënaja. Qëka duhet me ndru për punëtorë? Duhet me ndru për që të mos këta punësimit, ata drejtorat, ata sen, ata duhet pa tjetër me marë tjetër liqë që me kontribu punëtorin. Mi dhonë ma shumë drejta sa e meriton. Ndërsa pronarët e bizneset këta privat, që ka përmendon për ata? Për ata privat janë ma shumë përfitime për veti. Nuk kanë ata drejta nuk japin punëtorit, mas pari. Tani orarin jasë gjatin e dyshe duhet punëtori më shpërblivë, edhe pëse është privat, që mi pas të ardhënat e mira. A ka qenë edhe kjo edhe maheret edhe në kone kalume, a ka ndodhë pësumë? Jo, nuk ka qenë, qështë. E ndërsa jashtë, pëse përmëndonë që vlerësohet më shumë? Valla jashtë për vlerësohet më shumë, punëtori të vlerësohet më shumë, 100%. I japë ato drejta që i meriton. Pëse përmëndonë që kanë mitë dështë a biznesë, dështë këtë kone fundit pa punëtori? Bajnë, edhe herë pytjen se më ndetjohë. Se po më ndonë që bizneset këtu në Kosovë tash kanë bejt pa punëtorë? Po tash që se vjenë punëtori jashtet e lip ato drejtat e vete. Bizneset i kanë hup ato drejtat, se nuk i kanë shpërbly punëtorë, nuk i kanë dhonë ato drejtat që i meriton. E ato bizneset private janë, se dhe mësë bizneset private, ata kanë bo pa drejta shumë për qëta. Okay, falem deri shumë atëherë. Falem deri. Në televizion është kjo.